Në seancën e kësaj të mërkurë për masakrën e Gërdecit, radha për të dëshmuar ishte zyrtarëve në Ministrinë e Mbrojtjes dhe ushtarak të cilët përcaktuan Gërdecin si vendin e demontimit dhe llojin e municionit. Shkëlzen Madani ish drejtori i shërbimeve mbështetëse në Ministrinë e Mbrojtjes në vitin 2008, i dënuar për Gërdecin me 3 vite burg. I pyetur për vendimin 550 të Ministrit të Mbrojtjes mbi caktimin e vendit, edhe pse i pasigurt fajin e kaloi tek uniformat ushtarake, duke ia hequr këtë përgjegjësi ish shefit të tij Fatmir Mediu. Unë nuk di të them me siguri se kush e ka përcaktuar Gërdecin, por nga memot që kam parë mund të them që vendi do të vendosej nga palët kontraktuese, do më thënë ushtria dhe firma private që do merej me demontimin. Di që më parë ishin përjashtuar edhe vendet të tjera si Bërzhita. Kjo do të thotë se janë parë shumë reparte. Në lidhje me faksin me emrin Shkëlzen Berisha, Madani pranoi se ky faks kishte mbërritur në zyrën e tij dhe më pas ja kishte adresuar drejtorisë juridike të ministrisë, pasi nuk ishte në adresë të tij. Ish ushtaraku Zenon Fero, edhe ky i dënuar me 3 vite burg për të cilat tha se ende nuk i kishte kuptuar pse i kishte bërë. Tha përpara GKKO-s se roli i tij ishte vetëm në përcaktimin e municioneve për demontim, për të cilat tha se ishin jashtë përdorimit. I pranishëm në GKKO si në të gjitha seancat e fundit, vet ish ministri i mbrojtjes nën akuz Fatmir Mediu, pas seancës tha se dëshmit vërtetuan se ai s'ka pasur rol. Doli e qartë që s'ka pas asnjë marrëdhënie indicie apo gatshmim nga ministri i mbrojtjes në atë kohë që të shtynte as BKM-n, as urdhat, as përmbajtjen e tyre, apo të ndikonte në vendimarrjen e këtyre njerëzve në komisionin e çmimeve dhe komisionin e kategorizimit. Shpresoj që të gjithë vinë dëshmojnë dhe të gjithë flasin se ka raste kur dëshmitarët do të thonë përfitojnë nga fakti, do i të heshturit për shkak të procedimeve të mbashme që kanë pasur. Në interes të zbardhjes vërtetës do ishte mirë që gjithë secili do në bande një qëndrim. Seanca e radhës për ish-ministrin e mbrojtjes të akuzuar për shpërdorim detyre në lidhje me vdekjen e 26 personave dhe plagosin e qindra të tjerve në masakrën e Gërdecit më 15 mars të vitit 2008 është vendosur të mbahet më 7 shkurt. Në seancën e radhës janë thirrur edhe Luan Hoxha, ish-shefi i shtabit të përgjithshëm, që ndodhet në Amerikë. Ende nuk dihet se si do të merret dëshmia e tij.